Zbulohen 13 raste të reja me koronavirus, duke çuar numrin e të prekurve në 89, shtohen të sëmurët në spital, vatra e re infeksionit në Korçë. Gjithë Shqipëria mbyllet në shtëpi duke respektuar urdhrin e izolimit total në betejën kundër sëmundjes. Policia dhe ushtria patrullojnë rrugët. Kryeministri Rama premton ndihmë për familjet në nevojë si dhe të moshuarit e vetmuar, apel qytetarëve të mos thyen rregullat e karantinës. Shënohet viktima e parë nga koronavirusi në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, në Itali paralajmërohet mbyllje bizneseve që nuk janë jetike. Pas koronavirusit, Kroacia goditet edhe nga një tërmet i fortë 5.3 shkallës Richter, lëkundet shkaktojnë disa të plagosur dhe dëme të mëdha materiale në Zagreb. Mbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Ashtu si që pritej, numri rasteve të reja me koronavirus ka posuar një rritje të ndjeshme duke u dyfishuar në 24 orët e fundit. 13 persona rezultuan pozitiv duke quar numrit e të infektuarve në total në 89. Vjen në sy se ka patur edhe 3 raste të reja në Korçë. 24 orë të fundit ja konfirmuar 13 persona me koronavirus, e për herë të parë hartës së qyteteve të prekura u shtohet edhe Korça. Drejtoresha e Institutit Shëndetit Publik Albana Fico informoi se nga totali i rasteve të konfirmuara, 58% janë meshkuj e 42% femra, ndërkohë që mosha mesatare e rasteve pozitive është 48 vjeç. Në 24 orët e fundit janë testuar 33 persona të dyshuar, prej të cilve të konfirmuar 13 raste të reja me Covid, nga të cilat 8 raste në Tiranë, 1 në Kavaj, 1 në Durrës, 3 raste nga Korça. Deri në këto momente janë testuar 804 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me Covid 89 raste prej tyre. Lajmi i mirë është se 3 pacientë tashmë janë shëruar, por megjithatë numri i personave në spitalin infektiv është rritur në 43. 4 prej tyre janë në terapi intensive në situatë të njëjtë klinike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë të stabilizuar deri në këto momente. Edhe njëherë, Ministria e Shëndetësisë ka theksuar se qytetarët duhet të vetë izolohen si rruga më e mirë për të ndërprerë zinxhirin e infektimit. Kjo e diel shënon nisjen e javës së tretë të pranisë së vërtetuar të koronavirusit në Shqipëri dhe sipas mjekëve mund të shënoj kulmin e sëmundjes në vendin tonë. Këtë e treguan në fakte dhe të dhënat e 24 orëve të fundit që flasin për dyfishim të dëprekurve. Ne do të lidhemi tani në Skype me mjekun infeksionist Pëllum Pipero për të na dhënë më shumë detaje mbi gjendjen e pacientëve si dhe për hapjen e sëmundjes. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Po nis bisedën nga situata në spitalin infektiv, ku sot kemi më shumë të shtruar, si paraqitet gjendja tyre shëndetësore? Po do të thosha që gjendja tyre është e stabilizuar me problematikat të respektive. Po thuaj se të gjithë kanë probleme pulmonare. Tre prej tyre janë të shtruar në repartin e kujdesit intensiv, pra në reanimacion. Kështu që do të thosha që të gjithë kanë probleme nga mesatarisht të rënda në të rëndë, po thuaj se të gjithë janë në oksigenoterapi, terapi simptomatike dhe terapi si pas protokollove, do të thosha më të mira të marra nga eksperienca në Kinë dhe në Itali. E kuptoj, profesor, gjithë javën e kaluar nga dita në ditë kishin 5 deri në 6 raste të reja me koronavirus, ndërsa sot ky numër është dyfishuar. Çfarë tregojnë këto të dhëna? Natyrisht, gjithnjë kam thënë që është ende herë të flasim për shifra. Përgjithsisht, kurba e epidemisë edhe në vende të tjera ka ndjekur të njëjtin trend, pra 2-3 javët e para më duke ka qenë e qetë, do të thosha jo me ngritje të mëdhaja numrash, por gjysma javës 3, java 4 ka pasur një ngritje drastike të numrave. Natyrisht, neve kemi një, do thosha,
një pozitivitet ose një plus të masë, sepse masat e qeverisë në opinionin tim ishin të hershme, por gjithsesi këto dy javë janë vendimtare për të na treguar se sa qytetarët i kanë respektuar këto masa. Pra, nëse qytetarët i kanë respektuar masa, do të thosha që neve do të kishim shifrat të menaxhueshme nga sistemi shëndetësor. Nëse qytetarët nuk i kanë respektuar, ashtu si kundërshojmë, shifrat do të jenë vërtet disa herë më të mëdha. Pra, kjo javë që jemi tani, aktualisht java e 3 që nisëm dhe java e 4, janë treguesit më të qartë të situatës? Unë mendoj nga eksperienca edhe vendeve të tjera, po. Unë mendoj se po, java e 3 dhe java e 4 do të jenë tregues edhe të, si të thuash, të dëmit të shkaktuar nga rastet e infektuara dhe të pa konfirmuar, të pa diagnostikuar, të pa njohur nga sistemi, pra sa dëm kanë bërë ata në popullat, por gjithashtu edhe se sa efekt ka dhënë masat e marra nga qeveria, pra sa ato janë zbatuar, do të thosha, nga qytetarët. Dhe mendoj që java e 3 dhe 4 është tregues shumë i rëndësishëm, do të mbas këtyre javëve neve do të flasim, besoj unë, më me siguri. Profesor, a është një alarm për shqiptarët mosha mesatare relativisht e re të prekurve? Po besoj që tashmë virusi e ka shpalosur komplet atë profilin e tij, do të thosha agresiv mbi të gjitha moshat pa dallim. Asnjë qytetar nuk është i paprekshëm kudo në botë nga ky virus. Fakti që në Itali deri para dy ditësh më shumë se 10% e të shtruarve në spital, e madje të thosha atyre me komplikacione dhe të intubuar apo nën respirator, ka qenë moshat nga 20 deri në 40 vjeç. Edhe tek ne struktura moshore është relativisht e re, por duhet ju them që numri i rasteve të personave apo të pacientëve me moshë të madhe është shtuar ditët e fundit dukshëm edhe në spitalin tonë. Profesor, nëse ndalemi pak në hartën e qyteteve të cilat janë prekur tashmë nga koronavirusi në Shqipëri, sot i shtuar edhe Korça kësaj harte, por ka qytete të tjera të cilat s'kan asnjë rast, pavarësisht se kemi parë deri ditët e fundit lëvizje dhe fluks të madh qytetarësh të cilët qëndrojnë nëpër rrugë, duke nisur nga Vlora e deri në Shkodër. Gradualisht besoj që të gjitha qytetet e mëdha të Shqipërisë do të hyjnë në hartën e qyteteve të prekura nga koronavirusi në vendin tonë. Unë nuk besoj se në situatën që kemi, kur çdo ditë ose çdo 2-3 ditë shtohet një vatra e re, nuk besoj se ndonjë qytet i madh do të përjashtohet nga virusi. Pra besoj që në të pothuajse në gjitha qarqet do të kemi raste, kum shumë e kum pak. E kuptoj, ndërkohë, javën e kaluar ka pasur dy fasha orarësh për qytetarët për të lëvizur, siç ishte ora 6 deri në orën 10 paradite dhe 16 me 18 mbasdite. Deri ditën e djeshme kemi pasur lëvizje nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13 dhe pritet të rikthehet sërish nga dita e nesërme. Por ajo çka pam ditën e djeshme ishin grumbuj të mëdhenj njerëzish të cilët qëndronin në radhë në furra buke apo në supermarketet ndryshme. Pra tregon që pavarësisht masave të marra edhe apeleve të shumta, prap ka një ndërgjegjësim të vogël të qytetarëve. Edhe pse ishte vetëm një ditë, le të themi, që do të ishin të mbyllura të gjitha. Çfarë tregon kjo sjellje e qytetarëve, doktor? Unë thosha së pari nuk na takon të diskutojmë absolutisht për masat e qeverisë, na jemi detyruar të respektojmë ato një për një. Për sjelljen e qytetarëve. Pra, duhet të respektojmë dhe besoj që qytetarët kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë një gabim shumë të rëndë i cili do kushtojë mbas dy javësh. Pra, grumbullimet e qytetarëve, dëshira e madhe për të bërë muhabet, sikur u bë fundi botës, erdhi fundi botës, dëshira e madhe për të mos mbajtur radhë, dëshira e madhe për të mos respektuar distancën, dëshira e madhe të dalin jashtë nëpër sokake, është shumë e gabuar, shumë e dëmshme. Kështu nuk mund ta kontrollojmë epidemin. Ndaj vazhdimisht ju kam thënë dhe dëshiroj t'u them edhe përmes televizionit tuaj të gjithë qytetarëve, le të hedhin një sy nga ajo që po ndodh në Itali për të mos e sjell skenarin italian në Shqipëri. Është shumë e rëndësishme të mos e sjellim skenarin italian në Shqipëri, sepse është i papërballueshëm. Edhe në një vend tjetër më të madh se ne, po të përsëritet skenari italian, shikoni Spanjën. Pra, e vetmja gjë që kemi në dorë, e vetmja mundësi që duhet ta shfrytëzojmë maksimalisht, e vetmja armë me cilën mund ta ndalim rrugën e kësaj epidemie është qëndrimi në shtëpi. Nuk kemi asnjë rrugë tjetër, jo ne,
po askush në botë nuk ka asnjë rrugë tjetër për të mundësuar frenimin e kësaj dalga apo kësaj vale të parë të kësaj epidemie, pandemie mbarbotërore. Ndaj është nuk duhet të diskutojmë asgjë, vetëm duhet ta zbatojmë me përpikmëri, edhe pse duket sikur është e vështirë të rrim në shtëpi, sikur është sikur po na merret fryma etj. Është më e rëndësishme të qëndrojmë në shtëpi, të mbrojmë veten dhe të tjerët sesa të dalim, të infektojmë veten dhe të tjerët dhe të mbushim spitalet plot. Është e lehtë të shkosh në spital, po është shumë e vështirë të dalësh nga spitali i shëruar plotësisht pastaj. Jo të gjithë mund ta kenë atë fat. Ndaj sot secili nga ne e ka fatin e tij në dorë, të rrinë në shtëpi. Duke ndetur në shtëpi nuk vjen në spital. Ja kuptoj, siç ka dalë shprehja e famshme në këto ditë, është më kollaj të shikosh televizor nga divani sesa muret e spitalit me oksigjen. Për të bërë njëherë thirrje qytetarëve. Është fare e vërtet. Nuk do të dëshiroja asnjë qytetar të vitë në spital. Spitali nuk është shtëpi, nuk është hotel. Sado e vogël të jetë shtëpia, është 100 herë më e madhe se spitali, është 100 herë më e rehatshme se spitali. Spitali është problem jo vetëm për të shtruar, jo vetëm për të smurën, spitali është problem edhe për doktorin edhe për infermierin. Askënd nuk do të dëshiroja të vinë në spital, askujt nuk do të dëshiroja të smurej, por askënd dhe askush nuk mund ta parandaloj për ndryshe virusin vetëse duke qëndruar në shtëpi. E kuptoj. Doktor, kam edhe një pyetje të fundit, sepse edhe sipas vendimeve të javës së kaluar do të kemi një pezullim të mësimit deri në datën 3 prill. Mendoni se deri në 3 prill do të jetë më e qartë situata në vendin ton apo do të ketë sërish një shtyrje duke parë ecurin deri tani edhe raste deri tani? Edhe në komunikimet e tjera, neve si specialistë të shëndetit parashikojmë që java e fundit e marsit apo java e parë e prillit do na japi më shumë determinant apo indikator shëndetësor rreth të cilave apo për të cilat do të merren vendimet e tjera. Gjithsesi, në opinionin tim si qytetar, si prind, po dhe si mjek, edhe sikur të humbet një vit mësimor nuk bëhet qiameti, po të humbasim një jetë më shumë është më e rëndë se sa kaq. Ndaj çdo mas që të merret duhet respektuar absolutisht pik për pik në mënyrë që të zvoglojmë dëmin dhe të shtrim në kohë epidemin. Edhe sikur të zgjasi një muaj më shumë, as gjë të keqe nuk ka, por në qoftë se neve kemi 1000 raste më shumë në ditë, do të thotë që është shumë e rëndë për gjithkënd. E kuptoj, doktor, faleminderit për të gjitha informacionet që transmetuat në këtë lidhje me Skype dhe mirënjohje për punën tuaj. Mirë, ne vazhdojmë sërish me të tjera zhvillime si asnjëherë më parë. E gjithë Tirana është boshatisur sot, ndërsa të gjithë kanë qëndruar brenda shtëpive të tyre. Në rrugë patrullonin vetëm forcat e policisë dhe ato të ushtrisë si dhe ambulancat. Gjatë kontrolleve janë gjetur vetëm pak persona, të cilët kanë thyer urdhrin e izolimit të plotë. Kështu u zgjua kryeqyteti këtë të diel, me rrugë të boshatisura dhe gjithçka të mbyllur. Nëse do të kërkoje të blie bukë apo ilaçe, sot nuk ishte e mundur. Farmacit, furat e bukës dhe marketet kanë ulur qepenat. Sipas urdhrit të qeverisë, izolimi total do të vazhdoj deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Nesër, për qytetarët, do të vazhdoj regjimi nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13. Duhet ju bëjë thirrje dhe lutje të gjithë qytetarëve që të kujdesen që këtë orar ta konsiderojnë si një orar i cili është vetëm për dalë dhe për të plotësuar nevoja jetike, kryesisht nevojat për ushqim dhe barna mjekësore, jo për gjë tjetër. Nuk është kohë shëtitje, nuk është kohë relaksi, nuk është kohë takimesh me miqe, me shok, pra është kohë vetëm për të vajtur shpejt në dyqanin më të afërt për të kryer nevojat më jetike për nesër, jo për gjithë javën, dhe për të kthyer në shtëpi me qëllim që të parandalojmë me çdo kusht grumbullimet. Për ministrin e brendshëm, kjo fazë e përhapjes së koronavirusit në vendin tonë është vendimtare. Është jetike që në këtë fazë të hershme të përhapjes së virusit, ne të shmangim kontaktet. Çdo kontakt i shmangur mund të jetë një jetë e shpëtuar, mund të jetë një degë e re përhapjes e prerë. Sot në rrugët boshe të Tiranës qarkulluan vetëm patrullat e policisë apo ushtrisë, të cilat ushtruan kontrole mbi mjetet dhe këmbësorët, të cilët kanë thyer vetë karantinimin pa pasur asnjë motiv. Gjatë 24 orëve të fundit në të gjithë vendin janë gjobitur me 10.000 lek, 154 këmbësor
dhe u shtequr leja e drejtimit 129 shoferve për mos zbatimin e urdhrit. Ndërkohë, këtë të diel, personat që kanë respektuar vet izolimin kanë zgjedhur të dalin në balkone, si të vetmen mundësi për të marrë pak ajër. Tirana ka kaluar sot një ditë që do të mbetet të gjatë në historinë e saj, si asnjëherë më parë i gjithë kryeqyteti ka qenë i boshatisur për shkak të mbylljes së çdo aktiviteti. 10 mijë njerëz ju përgjigjen apelit të autoriteteve për të mos dalë në rrugë, një situatë që pritet përsëritet nga nesër pasdite. Ne do të lidhemi tani me gazetarin ton Gerta Banushi, e cila do të na sjell atmosferën në Tiranë në këto momente të mbrëmjes. Gerta, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si duket sot Tirana pas urdhrit për të mbyllur të gjitha shërbimet dhe për të kufizuar të gjitha lëvizjet? Që nga dita e djeshme në orën 13 sot gjatë gjithë ditës dhe deri nesër në orën 5:00 të mëngjesit, Shqipëria është në izolim. Askush nuk lejohet të dalë nga shtëpia, madje çdo gjë është mbyllur, duke filluar nga marketet, farmacit, apo dhe çdo aktivitet tjetër. Gjatë ditës së sotme vjen re rrugët e boshatisura të Tiranës. Sikur më parë, Tirana është në një pamje gati-gati të paimagjinueshme. Të gjitha rrugët e saj janë bosh, ku qarkullojnë vetëm forcat e policisë, ambulanca, apo forcat të policisë ushtarake, apo ndoshta dhe tek tuk mund të shohim edhe ndonjë autobus ku sa po kaloi një mund themi cili transportonte staf mjekësor për në drejtim të infektivit të Tiranës. Gerta, shohim edhe mbas shpinës tënde që ka një patrull policie së bashku me përfaqësues nga ushtria, përveç autobusit që kaloi pak më parë, ka qytetarë të cilët vazhdojnë edhe në këtë orë ato pak raste të cilët kanë thyer këtë urdhër izolimi total, ka pasur gjatë kohës që ti ke qëndruar në terren, ke evidentuar ndonjë rast? Atëherë unë këtu ndodhem tek rruga e Kavajës, tek zona e cila quhet ndryshe tek pallati me shigjeta, ku në këtë postblok janë 5 njësi të rendit dhe sigurisë në Shqipëri. Bëhet fjalë për policinë ushtarake, për policinë e rendit, për forcat e ndërhyrjes së shpejtë, gjithashtu policia rrugore dhe oficer të departamentit të krimeve. Pra janë 5 njësi në një postblok të vetëm, të cilët monitorojnë mbikëqyrjen në një kohë të vazhdueshme dhe pa ndërprerje, jo vetëm automjetet, por dhe këmbësorët. Gjatë këtyre minutave deri përpara se të fillonim bashkë lidhjen direkte, kanë ndaluar shumë automjete, ku disa drejtues mjetesh kanë treguar autorizimin për katës dhe janë lejuar që të vijojnë. Gjithashtu janë pyetur dhe shumë këmbësorë, mund të them deri në këto momente 10 deri në 15 këmbësor, por me sa duket ata kanë patur arsye emergjente dhe janë lënë të lirë për të vijuar ecjen e tyre. Deri në këto momente dhe me komunikimin që unë pata para pak minutash me uniformat blu, situata ka qenë e qetë, në këtë pikë nuk ka patur persona të cilët mund të kenë thyer regullin dhe të kenë thyer urdhrin për kalim të pa autorizuar në rrugët e Tiranës. Gjithashtu kjo ka vletur dhe për këmbësorët. E kuptoj, mirë. Ndërkohë, nëse kemi informacione, sa pritet të zgjasë kjo gjendje në kryeqytet? Por edhe në gjithë Shqipërinë, ti ndodhesh në një pikë të kryeqytetit, por në gjithë Shqipërinë. Atëherë, duke filluar nga nesër në orën 5 të mëngjesit deri në orën 13, do të jetë lëvizja për qytetarët në të gjithë Shqipërinë, do të jetë një lëvizje e kufizuar për të gjithë konsumatorët, për të gjithë ata të cilët nesër do të duan të shkojnë për dyqane, për të blerë të paktën ushqime dhe për farmacitë të cilat do të jetë të hapura. Pra vetëm do të jetë një lëvizje vetëm për domosdoshmërit jetike, jo për shëtitje apo për të bërë xhiro në për rrugët e Shqipërisë apo grumbullime të ndryshme masive. Pasi sa më shumë të jetë izoluar dhe sa më pak njerëz të jenë për grumbullime, aq më mirë do të ishte për të gjithë ne. Por gjithashtu nesër sipas
Ministrisë së Brendshme dhe Uniformave Blu, këshillohet që pazari të bëhet, blerje të bëhen në pikën më të afër të shitjes që kemi gjithë se cili në banesa tona dhe qarkullimi të jetë për arsye domosdoshmërie dhe jo për arsye të tjera të cilat do të quheshin luksin në këto momente në të situatë të cilën e po kalojmë. Mirë Gerda, unë do falenderoj për të gjitha informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Në fakt e gjithë Shqipëria ndodhet sot në një karantinë totale. Nga jugu në veri qytetet janë plotësisht të boshatisura dhe njerëzit duket se janë ndërgjegjësuar të qëndrojnë në shtëpi, duke ndihmuar kështu në luftën kundër koronavirusit. Por herë të parë gjithë Shqipëria është mbyllur në shtëpi nga veri në jug. Asnjë qytetar nuk shihet në rrugë. Durrësi është zgjuar i heshtur këtë mëngjes. Farmacitë, dyqanet e bukës e njësitë ushqimore janë mbyllur në rrugë. Ndodhen vetëm forcat e policisë ato të ushtrisë që mbikëqyrin zbatimin e vendimit të qeverisë për karantinë të plot. Lezhë po dëshmon një nivel të lartë të ndërgjegjësimit për të shmangur pasoja të mundshme të COVID-19. Në rrugët e Lezhës ka një qetësi që asnjëherë më parë nuk është parë. Njerëzit tashmë janë sensibilizuar duke qëndruar në banesat e tyre. Lezhë ofron të njëjtën panoramë. Dyqanet janë të mbyllura, banorët janë izoluar në shtëpi deri nesër në orën 5 të mëngjesit kur do të lejohet sërish qarkullimi. Grupi i xhirimit i Vision Plus ka vëzhguar situatën në Elbasane, duke se qytetarët kanë vendosur të zbatojnë vendimin e qeverisë. Vetëm forcat e policisë të ushtrisë ndodhen në rrugë, me ndonjë përjashtim të rallë të automjeteve që kanë marrë leje. Prej orës 13 të shtunës e deri në orët e para të mëngjesit të së hënës, i gjithë vendi është në karantinë të plotë, në përpjekje për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Ndërsa rrugët e qyteteve janë kritikisht të boshatisura, në fshatra panorama është krejtë e kundërt. Fermerët dalin si çdo ditë nga shtëpitë për të kryer punët e stinës. Ata thonë se janë të detyruar të lëvizin pasi jetesa e tyre varet vetëm nga prodhimi i tokës. Ky është Mazlëm Çeliku nga fshati Kurdari në Klos. Në këto ditë para pranvera i ka vendosur që të thyej urdhrin e autoriteteve për izolim dhe të dalë në fushë për të punuar vreshtën e tij. Mazlëm i tregon se kjo vreshtë është i vetmi burim të ardhurash për familjen e tij dhe se nuk mund ta lërë pas dore pavarësisht situatës. Me thamë dhe ne jemi të detyruar të dalim se këto punë nuk presin për shpërkatjen e vreshtë këto. Por ne punojmë familjarisht këtu në vreshtë edhe tu ka njerëz kontakte me njerëz nuk kemi. Të shumtë janë dhe fermerët e tjerë të cilët i sheh në fusha duke punuar tokat. Madje disa prej tyre nuk evitojnë as grumbullimet pavarësisht rrezikut që u kanoset nga virusi COVID-19. Por situata mbetet e njëjtë edhe në fshatrat e tjera të vendit. Në Don Ofros të Beratit, të gjithë banorët po i kalojnë këto ditë karantinimi duke punuar tokat e tyre. Çfarë? Gëber puna. Ne vend çatat s'ka kush na punon. Fëmit kanë ikur për botë, ne vend pensionista, duam s'duam, do vemi. Madje disa prej tyre duket se kanë marrë me sportivitet situatën. Ne dhanas me shëvazin rrimajt villit tash. Çdo familje në nevojë dhe çdo i moshuar që është vetëm do të ketë ndihmë të posaçme nga struktura shtetërore. Premtimi vjen nga kryeministri Rama, i cili u bëri edhe një thirrje qytetarëve që të respektojnë në maksimum oraret e reja të lëvizjeve. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka garantuar se struktura shtetërore do të kujdesen për çdo familje në nevojë e për çdo të moshuar që nuk ka dikë pranë. Nga banesa e tij, shefi i qeverisë ka sqaruar se në 72 orët e fundit, 14.428 familje më në nevojë kanë marrë ndihmë ushqimore apo medikamente. Do të vazhdojmë pa pushim për ditë, të trokasim në dyert e pensionistëve të vetmuar, në dyert e familjeve me probleme të mëdha ekonomike, në dyert e familjeve të prekura nga tërmeti, që s'kan as derë sepse jetojnë ende në çadra, dhe do të bëjmë gjithçka që të mos u mungojë ushqimi bazë, medikamentet e nevojshme dhe çdo ndihmë urgjence. Kryeministri Rama ka saktësuar se javën e ardhshme çdo qytetar ka 8 orë kohë, nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 13, për të blerë ushqime e ilaçe, duke u bërë apel të respektojnë oraret. Këto orare nuk janë as për qef, as për komoditetin e njerëzve, po janë orare të imponuara nga nevojat e përballimit të një lufte
Një luftë e madhe si kjo që kërcënon ta marri me mira njerëz me vete dhe nuk e kuptoj. Çfarë lidhje kanë oraret me rrëmujën në përtregje dhe me mos respektimin e rregullit që të mos dalim në rrugë të shoqëruar, të mos rrim në një vend, po të lëvizim, të ecim, të mbarojmë punë dhe të kthehemi në shtëpi. Të mbajmë radhë në rresht, në vit drejt, njëri pas tjetrit, të durojmë, të presim derisa të mbarojmë punë. Shefi i qeverisë ka kërkuar sërish ndjes për videon e postuar nga veta i një ditë më parë, e cila i përkiste një proteste në Algjeri e jo situatës në Spanjë. Më falni edhe një herë që rash edhe unë pre një herë e qytetarit digital që në këtë rast ishte kredi pa fajshëm dhe këtë borullë të jashtëzakonshme pune e lajmesh nuk bëra si shbëj gjithmonë verifikimin e një burimi. Por ama qëllimi i postimit asaj videoje nuk ndryshon. Dhe nesër mëtej, si që thash dhe dje, forca tona trendit nuk do të tolerojnë askënd që nuk do që ta kuptoj se grumbullimet pa rregull dhe rradha distanca është sigurta në përtregje e në për dyqane dhe xhirot në për rrugë janë të palishme. Kryeministri Edi Rama ka theksuar se rregullat e kufizime do të jenë në fuqi për disa kohë e qytetarët duhet të mësohen me një stil të ri jetesa. Edhe njëherë, Rama u ka bërë apel të gjithëve të kujdesen për veten e për më të moshuarit, duke qëndruar brenda në shtëpi, si e vetmja rrugë për të ndaluar përhapjen e infeksionit koronavirusit. Shënohet viktima e parë nga koronavirusi në Kosovë, autoritetet bëjnë të ditur se ai është një burr i moshuar 82 vjeçar nga Podujeva. Ndërkohë, në të gjitha vendet e rajonit raportohet për rritje të prekurve nga sëmundja. Kosova ka shënuar viktimën e parë nga koronavirusi. Një 82 vjeçar nga Podujeva, i cili vuante edhe nga sëmundje të tjera, ka ndëruar jetë këtë të diel në klinikën infektive në Prishtinë, por i moshuari nuk ishte i vetmi infektuar me koronavirus në familjen e tij. Dy fëmijët e tij, një vajzë dhe një djalë gjithashtu janë të infektuar. Ndërkohë në Kosovë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi se numri të prekurve nga virusi ka shkuar në 31. Presidenti Hashim Thaçi u shprehu ngushëllimet familjarëve të viktimës së parë dhe tha se institucionet e shtetit duhet të jenë të gatshme që të shpallet më një herë gjendja e jashtëzakonshme. Edhe Maqedonia e Veriut shënoi këtë të diel viktimën e parë nga COVID-19, një 57 vjeçare nga Kumanova. Ministri i Shëndetësisë Zvenko Filipçe dha sqarime për këtë rast. Pas vdekjes, përgjigjet e analizave për 57 vjeçaren rezultuan pozitive. Bashkë me viktimën në spital ndodhej edhe djali i saj 33 vjeçar, i cili aktualisht është në gjendje të qëndrueshme. Më herë gjatë ditës, kryeministri teknik Oliver Spasovski njoftoi se asnjë qytetar nuk do të ketë mundësi të lëviz nga ora 21 deri në orën 6 të mëngjesit. Serbia ndërkohë shënoi viktimën e dytë nga koronavirusi. Ajo është një moshuar 92 vjeç e cila vuante edhe nga sëmundje të tjera. Serbia ka raportuar 180. Pandemia e koronavirusit detyroi Betakshin të festonin të ndarë Sultanu Vruzi. Në mesazhin e tij, kryegjyshi botror Edmond Brahimi apeloi për kujdes, ndërsa u lut që kjo sëmundje të kalojë sa më parë. Sultanu Vruzi është një nga festat më të rëndësishme për shqiptarët Betakshin, për të cilët kjo ditë sjell rigjallërimin e jetës. Por këtë vit si asnjëherë më parë festa po kalohet në heshtje për shkak të izolimit nga koronavirusi. Kryegjyshi botror i Bektashinjve Edmond Brahimi zhvilloi një ceremoni për të gjithë besimtarët duke u lutur për një kalim sa më të lehtë të pandemisë. Ja, që jeta njerëzore u gjen nga kaq papritur e pakujtuar për ballë rrezikeve të tilla. Ja, që jeta na duhet të mbyllim brenda shtëpive tona dhe të ndjekim plot akt, çdo e prekur nga COVID-19 që largon nga kjo botë, ne na trishton. Të gjithëve, të lutemi që shpirti i tij të prehet në mëshim. Ne do lutim sot bashkë pranë familje tona, që Shqipëria jone vogël, ta kaloj sa më letë të tragedi njëzore, duke dhërë forca dhe shpresë të sëmurve, ndjeshmëri dhe vullnet armatës së mjekve dhe infermierve, qetësi e përdollim në të tjerëve. Kryegjyshi botror u ndal edhe tek politikanët që sot më shumë se kur duhet jenë të bashkuar. Ne do lutemi që politikanët tanë të kuptojnë më së fundi se ata janë njerëz krejt zakonshëm, se ditë do të japin lojëri përpara Zotit, se të marrin dëshkimin e merituar prej tij sa herë që kërkojnë të pasuron, duke lënë në mëshirë të fatit jetën tona njerëzore. Mirë këta me të dy botët.
Kryegjyshata botërore mori vendim që në të gjitha mjediset e saj, çdo lloj veprimtarie fetare e cila konsiston në bashkimin apo afrimin fizik të besimtarve dhe që bie ndesh me vendimet e qeverisë shqiptare lidhur me këtë rast. Kompania Tring njofton të gjithë abonentët e saj që pagesat për shërbimin televiziv në paketën toksore ose satelitore mund të kryejnë online në faqen tring.al. Gjithashtu, të gjithë ata që duan të marrin shërbimet e Tring në shtëpi mund të telefonojnë në numrin 04-28-00008. Për çdo rast, operatorët e Tring do t'ju përgjigjen dhe do të jenë menjëherë në banesën tuaj. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve edhe për ditën e sotme. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.